Kryesia e organizatave të veteranëve të luftës së ushtrisë së shërimtare të Kosovës vlerëson se është për shkelje me publikimin e listës së atyre që mendohet se kanë përfituar kundërligjshëm statusin e veteranit të luftës. Këtë punë që është dashur ta bëj, duke i thirrur veteranët e dyshuar si përfitues të kundërligjshëm, që të jepim argumentet e tyre si përfitues të pensionit, para shpallës së listës, po e bën tani pas dërgimit të akuzës dhe kësaj liste në gjykatë, si dhe po i sharon veteranët se si do të shkojë kjo procedurë për paraqitjen e provave para prokurorisë. Cilat ishin arsyet që u futën në këtë listë dhe çfarë prova duhet të ofrojnë për të vërtetuar pretendimet e tyre. Organizata e veteranëve të luftës kërkon nga qeveria e Kosovës që të filloj rivlerësimin e të gjithë procesit me një komision të ri. Prandaj, Organizata e veteranëve të luftës së ushtrisë qendrore të Kosovës kërkon nga qeveria e Kosovës që të filloj rivlerësimin e të gjithë këti procese me anë të një komisioni i cili do të punoj në bazë të kritereve dhe kritereve të sakta të përcaktuara me ligj, me ligjin e veteranëve të luftës të UÇK-së. Kjo gjë do të ishte më pak të kushtueshme dhe prokuroria do t'i lirohet nga puna e saj. Prokuroria speciale e Kosovës ka ngritur akt akuzë ndaj 12 personave, anëtar të komisionit qeveritar për verifikimin e statusit të veteranëve të luftës. Në këtë akt akuzë janë publikuar më shumë se 20.000 emra të veteranëve që dyshohet se kundërligjshëm kanë përfituar nga buxheti i shtetit, siç thuhet në akt akuzë, duke bërë veteran pa qenë fare në luftë. Në këto lista, krahas emrave të veteranëve të rrejshëm, si pas reagimeve në media, janë publikuar edhe emrat e jo pak ish luftëtarëve të UÇK-së.